Kemi folur me presidentin dhe për mundësinë e përfshirjes së Francës në ndërtimin e hekurudhës Durrës-Prishtinë dhe do të shikojmë më tutje në komunikimet drejt për drejta se si mund të materializohet përfshirja e Francës. Dhe në fund fare më vjen shumë mirë që sepse kjo është diçka sa e vogël nëpër mas, aq edhe kuptim plot sipas meje në simbolikën e gjithë kësaj marrëdhënie, që kur presidenti erdhi këtu herën e kaluar, ishim në shtëpinë e diktatorit Enver Hoxha, e cila ishte zbrazur dhe po fillonte puna për ta transformuar në një qendër kulturore me bazë rezidencat për artistë shqiptar dhe nga gjithë bota, falë bashkëpunimit me Fondacionin e Mirënjohur Art Explora. Dhe sot do të jetë shumë një kënaqësi e madhe që ta shoqërojmë presidentin për ta parë tani më në veprim këtë projekt dhe praktikisht kurba e këtij transformimi nga një ngrehinë e degraduar, e mbetur nga shkuara në një ngrehinë që i jep energji Shqipërisë së nesërmes, është pasqyra e këtij bashkëpunimi. Ky është roli dhe kjo është edhe fuqia e shtuar që Franca sjell në të bashkëpunim për ne, dhe ne jemi thellësisht mirënjohës, pa diskutim që sot ne ndjejmë Francën shumë afër edhe në procesin e antarësimit dhe nga ana tjetër rajoni ka fituar një mbështetës shumë të qëndrueshëm dhe besnik në të gjitha proceset transformuese, në adresimin e momenteve të vështira që duhen akoma zgjidhur dhe në mbështetjen për përfshirjen e gjithë rajonit në Europën e Bashkuar.